edhe në... Kur kanë kaluar 200 ditë nga aplikimi i paketës së sigurisë në shkolla, ministri i Brendshëm Tauland Balla thot se efekti ka qenë pozitiv, por shqetësim mbetet ende përdorimi i substancave narkotike nga të rinjtë. Janë mbi 1100 shpërndarës lëndës narkotike të ndaluar nga policia e shtetit. Kur nisëm paketën e sigurisë në shkolla, objektivi kryesor ose shtysa kryesore lidhej pikë pari me përdorimin e lëndëve narkotike tek të miturit. Në shtator të vitit kaluar, një prej atyre shqetësimeve të mia ishte për shembull përdorimi nga ana e të rinjve e oksidit të azotit, të cilët duke i sikur frynin të tullumbacët, po në fakt ishin tullumbacët që frynin të rinjtë. Ministri Balla nënvizon edhe rëndësinë e ashpërsimit të kodit rrugor për shkeljet e mundshme që ndodhin brenda perimetrit të sigurisë në shkolla. Qasja jonë është rrisim penalitetet që lidhen me parashikimet e kodit rrugor brenda perimetrit të sigurisë në shkolla. Kur një shkelje rrugore ndodh brenda një perimetri të sigurisë në shkolla, shkelësi nuk mund të ndërshkohet një lloj sikur ndodh diku gjatë. Do të jetë një penalitet paktën dyfish më i lartë. Për të garantuar sigurinë, Tauland Balla tha se do të duhet që të gjitha shkollat të pajisen me kamera.